Ish futbolist dhe lojtar aktual të kombëtarës shqiptare, përmes një video mesazhi të shpërndar nga Partia Demokratike, i kanë bërë thirrje qytetarëve shqiptar që në 25 prill të votojnë për ndryshimin. Për të mirën e sportit, votoni ndryshimin. Për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e sportit, voto ndryshimin. Votoni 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 ndryshimin. Mesazhi i futbollistëve të kombëtarës është përmbyllur nga koordinatori për sportin në Partinë Demokratike, ish futbollisti Andi Lila. Votoni ndryshimin. Shqipëria fiton, sporti fiton. Votoni 9, Partia Demokratike.